Pavarësisht se gjykata e posaçme apelit e riktheu në detyr gjyqtarin e vettingut Luan Daci, prokuroria kërkon marrjen të pandehur të tij. Burime nga prokuroria speciale SPA konfirmojnë për Euronews Albania se Luan Daci është thirrur të premten për të njoftuar akuzën. Të njëjtat burime saktësuan se akuza që rëndon mbi gjyqtarin e shkallës së dytë të vettingut është ajo e falsifikimit të dokumentave. Sipas hetuesve, Daci nuk ka deklaruar një masë administrative të marrë ndaj tij në vitin 1997. Këshilli i lartë i drejtësisë asaj kohe kishte shkarkuar nga detyra për shkelje të ligjit dhe paaftësi. Kjo shkelje sipas ligjit për statusin e gjyqtarit dhe prokurorit përbën shkak për mosplotësimin e kritereve për të qenë pjesë e kolegjit të posaçëm të apelit. Në 20 maj gjykata e posaçme e shkallës së parë pezulloi nga detyra Daci me kërkesë të SPAK, por dy javë më vonë gjykata e apelit vendosi rikthimin në detyrë të tij. Ndërsa tashmë prokuroria kërkon marrjen të pandehur të Dacit, kërkesë e cila do të kalojë në një seancë paraprake gjyqësore. Do të jetë gjyqtari i kësaj seance që do të vendosë nëse dosja do të kalojë për gjykim, do të pushohet apo do t'i kthehet pas prokurorisë për veprime të tjera. Hetimi ndaj Luan Daci hapi debate të mëdha mbi cilësinë e personave që po kryejnë vettingun për gjyqtarë dhe prokurorët.